Seanca parlamentare kaloi me jo pak përplasje në kuvend. Gazmend Bardhi pas kërkesës për votimin urgjent Arben Ahmetaj zbuloi edhe paralajmërimet e dhëna nga krye prokurori Altin Dumani në mbledhjen me dyert të mbyllura. Ju dhe ne antarët e komision e Këshillit të Rregullores së Mandateve jemi dëshmitar të pohimit drejtuesit prokurorisë Arben Ahmetaj gjatë kësaj jave ka tentuar të intimidoj dëshmitar, ka tentuar të prish prova dhe ju po bëheni bashkëpunëtor në krim që Arben Ahmetaj të vazhdoj të intimidoj dëshmitar, të vazhdoj të prish prova, të negocioj me Edi Ramën për të fshehur prova dhe kjo nuk mundoh. Deklaratën e bëri pas replikave të forta me deputetën socialiste Ermunela Felaj në sallë. Ti je një hajdut e një gjobagjie, ti je një hajdut e një gjobagjie që ke rekuzimin vish të dhe të flasësh. Ti nuk do të isha aty zonjë, je pjesë e dosjes, je pjesë e dosjes. Emërimi i katër familjarëve të Felajt në sistemin e drejtësisë u bë objekt i shëndrimeve të Bardhit që e akuzoi edhe për korrupsion. Nga një gjobagjie që ke pushtu prokurorinë e Tiranës për t'i vënë gjoba biznesit, yt shoq, vetëm në çështjen e rimbursimit të TVSH-s, ka marrë rrëshvet 1.5 milion euro nga 4 biznese. Kjo e ti e familja i dutore. Tensionet e forta bën që Tauland Balla t'i kërkonte deputetën socialiste të qetësohej. Ke rekuzimin vesh të flasësh.